Po, më më mërmenja që është zgjidhje Amerikanëve vetë, po për neve pak e kemi një lloj frike. Tako da smatrëm da e to e neka vrsta pobeda Srba në novim izborima. Smena që kam e pas në farë ndryshimit madhë për neve, raport me Serbinë, po besoj ma shumë kam u vrejt ndryshime në Shëbo, jo në Isantena. Amerika nuk i ndryshon se ndrimit me zedhën e një presidenti, a i ka në planet a fatë gjatë. Unë e kisha pas dëshirë kjo me qenë, e tash se fundit edhe prej Trumpit nuk më varet, se aji është përsan, aty mendimi i ti, për senati vendosë. Krej ka më varë prej pozicionit edhe qëndrimeve që majnë në qeveria jonë, nëse qeveria jonë është ma stabile, është ma kam gullësen dhe kërkesat dhe vendimet e veta që ka morë ditash, mendoj që edhe ata do të pajtohen. Nadëm se dhe që dha që edhe politak za Srbe, pogotovo za Srbe koji žive na prostorima Kosova i Metohije. I da će da se politika promeni, izvrši pritisak na Albina Kurtija i da se prestane sa pritisima na ovaj narod koji živi u Čestitamo u svakom slučaju. Daj Bože da se nadamo nešto bolje. Hvala da bude nekih promjena, ali lično smatram da se ništa neće promeniti, bar u smislu odnosa Amerike prema Srbiji ili rješavanju kosovskog pitanja.